Mund ta pengojnë, dhe jo vetëm kaq, se duhet të kthejmë pak, doja të thoja diçka që u thatë në pjesën e parë, po marr shkas ta them tani. Pra, pyetja ishte ç'mund të ndodh me realitetin politik brenda në Shqipëri, në qoftë se në një moment të bukur procesi i integrimit ndërpritet. A mund të jap impakt në raportet e forcave këtu? Po, jep. Jo thjesht dhe vetëm për faktin që thirrja e brendshme e shqiptarëve është pro BE-s, po edhe në terma konkret. Ja po të them unë një rast. Po sikur, për shkak të këtij inkursionit të shmendur të Ramës, për të shpëtuar menderen e vet, ndjes, se e bën gjithçka vetëm për të shpëtuar veten, pra atë çfarë tham, se mund të gjej atje, mund të gjej në njëri që faleni Ramën ju të drejtësisë, ju të spakut se ky është joni, po sikur, BE-ja thot çfarë? Po pezullojmë me këtë rast për një 6 muaj vizat. Po nuk i thirrët mendje. E bëjnë dot këtë? E bëjnë dot e. Si nuk e bëkan ata? Pse nuk e bëkan ata? Kur ti drejtësinë nuk e respekton. Ti këtu, kur ti ca linja madhore të qëndrimeve të këtij kontinenti, të këtij areali, nuk po i respekton që tani, e jo më vonë, pse të mos e bëjnë këta? Pse ti mendojnë që u liberalizuar një herë dhe kështu do t'jetë gjithmonë? Jo, je gjithmonë test. Si dhe për procesin integrimit që jenë test deri në momentin e fundit, edhe për këtë çështje. Po sikur të gjitha ato para që kanë investuar goxha, ti presin. Ku shkon? Ja ta bëjmë pak dialog, me që Europa e kërkon dialog. Ta mbyll se amerikanët e duan më shumë monolog. Pra, është gabim fatal, e ka bërë me dashje në fakt, të fusësh një shtet të vogël në një situatë ku ka një përplasje mes titanëve. Se pasojat të vinë pikërisht shtetit të vogël. Ndaj kjo është Petro, zoti Koçi, do t'ishte arsyeja që do duhet të mbizotronte. Më në fund është emisioni i parë ku ka shumë qasje në raport me këtë që ka ndodhur. Për të pasur, për të ruajtur të dyja vlerat, qoftë BE-n, qoftë Shtetet e Bashkuara, dhe fundit fare, do ta gjejnë gjuhën ata. Ti je i sigurt. Dhe në mes do jemi ne. Puna është si do dalim ne. Ku ndërkohë kemi probleme me BE-n, do kemi probleme edhe me Shtetet e Bashkuara. Kjo është situata, ky është rreziku apo për mua bordi i paqes nuk është si çështja e Groenlandës. Groenlanda, po qëse nuk do ishte zgjidhur, pakën deri tani kështu duket që është e zgjidhur, sigurisht do të shkaktonte një problematik shumë të madhe, divergjencë reale mes Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çështja e bordit të paqes nuk është një divergjencë reale në vetvete, ka vetëm po themi një lloj qëndrimi skeptik nga shumica e vendeve evropiane. Një pjesë, siç është Italia, për shembull, e ka për arsye kushtetuese, nuk është se e ka gjykuar iniciativën në kuptimin tërësor, gjeopolitike, kështu si të gabuar, po thot mua më pengon kushtetuta. Kështu ka thënë Meloni të paktën. Kështu që unë nuk mendoj se Shqipëria në këtë rast futet si pyk në një, po themi, ta ashtu quajtur divergjencë. Nuk është një divergjencë reale. Nga ana tjetër mendoj që për interesat tona gjeostrategjike dhe për interesat tona të sigurisë jo thjesht shtetërore, kombëtare, që do thot për te kufive të Shqipërisë, marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është jetike. Atëherë këtu ndahemi tek qëndrimi i Ali Beajt. Për ju është në radhë parë Shqipëria duhet të jetë me SBA-n sesa me Europën. Duhet i mbajmë të dyja. Se implikohet pak kjo dhe përgjithsisht, po themi ata që bëjnë oponencë dhe jo thjesht opozicë, në këtë rast mendoj më shumë është bërë oponencë. Se nuk është se ka njeri, nuk është opozitar ndaj një marrëdhënie me SBA-n. Sa atëherë pasaj do ishte vërtet opozit, po është më shumë oponencë. Lidhet më shumë me faktin që pse Edi Rama këtu domthonjë ka marrë një rol me natyrë personale dhe gjitha kjo vjen për shkak të një fabule që ngriti kohë më parë vetë opozita kur krahasoi Shqipërinë me Venezuelën
dhe kryeministrin ton me Maduro. Po. Gjë që ka rënë plotësisht. Jo, sepse duhet të jap dhe një detaj, përveç